Se parlo prima per Pitora, sicuramente viene un'inga contribuzione per non sono meno anzisci, Pitora sta pagando un cervone d'ursi. Se tu stai zilzone, di Pitora te vestire, te let? Në parë falënderit për urimin dhe falënderit për etiketimin që nga faktorët kryesor përfitonin në qarkun e Durrësit. Nuk është e vërtet kjo. Faktori kryesor përfitonin në qarkun e Durrësit është e gjithë antarësia Partisë Socialiste, e gjithë populli i qarkut të Durrësit që na ka votuar, është puna e qeverisë në këto 8 vite dhe veçanërisht e kryeministrit Edi Rama që na mundson dhe na bëri më të lehtë gjithë këto faktorë na bën më të lehtë fitoren. Fitoren lehtë nuk ka asnjëherë. Sidomos në fushatë elektorale, nuk ka asnjë fushatë. Fitoret e për të fituar në fushatë elektorale nuk punohet vetëm gjatë periudhës fushatës elektorale, por punohet gjatë gjithë mandatit. Për faktin që ne dhe gjithë strukturat e Partisë Socialiste, gjithë institucionet kanë punuar për zgjedhjet 25 prill, nuk ka filluar puna me 25 mars apo me 25 shkurta 25 janar, por është punuar gjatë gjithë periudhës katërvjeçare. Por pasu këtë rezultat. Kështu që nuk ka asnjëherë fitoret le, por ka fitoret me punë, me mundë dhe me djersë. Ishin këto për të shmërit tuaj? Absolutisht po. Absolutisht po, dhe për këtë flasin shumë fakte, dhe duke nisur që nga fakte i kryes listës kandidatëve, ku kryeministri Edi Rama, si në zdo edhe në qarqe të ndryshme, kryeministri të qarqe u vunë në mlimit. Dhe vendosja Edi Ramës në numrin 8, ishte një sinjal dhe lajmë për të gjithë qytetarin e qarkut të Durrësit, gjithë banorët, gjithë votuesit e qarkut të Durrësit, dhe për të gjithë të tjerë që objektivi ju ishte te, dhe ju duhet jeni dëshmitar që në çdo takim elektorat, në çdo takim e tek kudo, ne për qarkun e Durrësit kemi shprehur gjithmonë objektivin e 8 mandateve, se kemi vënë asnjëherë dyshim dhe gjatë ditës votimit dhe gjatë ditës numërimit nuk ishte asnjëherë dyshim për punë mandatit numër 8. Kjo ishte pritshmëria jonë. Rindërtimi dhe vaksinimi kanë qenë dy momente kyçe në këtë katërvjeçar. Por ju, ku do t'ja dedikonit këtë fitore në kuptimin cili është kali i betejës? Unë thash edhe ke përgjigje e parë që u dhash. Sigurisht po kam një ndërtim, por para se të provoj një ndërtim, kali i betejës është thash puna e palodhshme. Dhe ajo çfarë kjo qeveri ka bërë në këto 8 vite, puna e palodhshme dhe rezultati i arritjes personale të kryeministit Edi Rama, mënyra me eficiencë kanë punuar institucionet për të ofruar shërbimet apo përgjegjësitë përkatëse që ka secili institucion, bashkia, ujësjellësi etj. Pra investimet që janë bërë në qarkun e Durrësit, ku secili qytetar mund ta po të ketë një moment të relaksimit dhe të mendoj si ka qenë në qershor të 2013-s kur qeveria Partia Socialiste erdhi në pushtet dhe mori qeveri, shtator, dhe se si është sot. Pa diskutim që asnjëri nuk mund të thotë që është më keq. Pa diskutim që jeta e secilit, gjithë secilit nga ne është bërë më mirë. Sepse është më mirë në infrastrukturë, është më mirë në shërbime, është më mirë në cilësinë e jetës, etj. Etj. Pastaj po të shtojmë këto dy fatalitete që ai goditën, njëra që ishte tërmeti nëntorit, dhe tjetra fataliteti që goditi tërë botën, dhe mënyra si është menaxhuar. Pa diskutim, dhe kjo është një bonus shumë i madh për Partinë Socialiste, për Qeverinë Socialiste dhe për Kryeministrin Edi Rama personalisht. Ne sot, nga 4 muaj që ku ka filluar vaksinimi në mbar botën, ne kemi përjafruar shifrën e 500.000 banorëve. Pra, në qoftë se shtetet rreth të qark rajonit, po diskutojmë për shtetet tjera europiane, janë ende në numra në nivele shumë të ullë, ne e kemi kaluar një shifrë që deklarohet nga Ministria e Shëndetësisë. Pra numri po vjen duke ulur, mirë menaxhimi dhe kjo është që është bërë situatës, është një çlirim për qytetarët. Për sa i përket tërmetit, s'ka nevojë të flas unë, ju jeni media, i keni parë shkollat që janë bërë, i keni parë shtëpiat që janë ndërtuar, sa qytetarë kanë hyrë, sa të tjera po ndërtohen, loti i ri që ka nisur në zonën e spitalit, që jetë një lagje model në infrastrukturë, bonuset që janë shpëndarë nga qeveria për rekonstruksionin e shtëpive që ishin ndërtuar në nivelin DS1, DS2, bonuset e qeras që kanë marrë, pra këto janë faktet të cilat unë nuk kanë nevojë të thonë, sepse ju duke qenë profesor dhe duke qenë gazetar dhe media, i keni prekur, i keni lexuar, dhe sigurisht gjithë ato kush më mirë se sa kjo qeveri, e kësaj Partisë Socialiste, ky kryeminist mund të bëjë. Dhe qytetarët gjithë kanë sy në ballë, mund të kokë, dinë të lexojnë dhe dalin përtej atyre ndasive, përtej atyre shajeve, përtej atyre akuzave dhe dinë të zgjedhin.
Se në fund fare, ne mund të jemi me opinionet politike, por në fund fare të ndryshme, të majta, djata, PS, PD, LSI, etj. Por në fund fare qytetarët që kanë kutia votimit, mendojnë kush e ka bërë jetën më të mirë apo kush e bën jetën më të mirë. Se në fund fare thashë ja votohet për të ardhmen tonë, votohet për ta, për fëmijët tan, votohet për Durrësin dhe për Shqipërinë e Ardhmes. Pse ju personalisht vendosit të mos ishit pjesë e listës kandidatëve për qytetin e Durrës? Po kush tani do të vendosë personalisht? Po atëherë pse nuk ishit? Po kjo është gjë një përgjigje personale që unë evitoj të përgjigjem. Në rregull. Duke kaluar tek opozita, nuk ka munguar artikulimi për presion administrat, për shitblerje votash. A keni një përgjigje për të gjitha akuzat e saj? Atëherë unë do të jap një përgjigje edhe për presionin e administratës dhe për akuzat. Unë do t'ju jap, do t'ju lexoj dy qendra votimi që janë më falë një minutë, se i kam të... Asë një problem. Atëherë, janë dy qendra të votimit numër 12-9201, që është qendra e votimit në burgun e Fushkëryes. Dhe 14-22-02, që është qendra e votimit në burgun e qytetit Durrësit, pra institucionet e burgun. Partia Socialiste ka marrë 127 vota. Partia Demokratike ka marrë 124 vota. Dhe LSI-ja ka marrë 29 vota. Pra, Burgjet, në institucion Burgjet ka fituar Partia Demokratike. Në vitin 2013, që të institucionet drejtohesh, qeveria drejtohesh e Partia Demokratike, ishte Partia Demokratike në shtetë, dhe sigurisht kishte edhe drejtimin e këtyre institucion, Partia Socialiste ka marrë 0 vota. Partia Demokratike ka fituar 100% vota. Sot, unë ju të rëgoj faktin, ku Partia Demokratike ka fituar në këtë qëndër. Pra, për çfarë presioni mund të flitet mbi administratë, kur marrë zonën, pjesën më vulnerabile ku mund bëhet presion, dhe nuk ka fituar. Përsa i përket akuzave tjera, blerje votash, akuza që na kanë drejtuar, unë uroj që ato të kenë fakt, se ato nuk kanë asnjë fakt. Ato nuk kanë asnjë fakt, se po të kishin të da kishin nxjerrë në media, por të mbaroj procesi i numërimit që mbaron përfundon sot, dhe javën tjetër, si unë dhe gjithë antarët e tjerë që të praktikisë që jemi akuzuar me emra dhe pa fakte, nga drejtuesit e fushatës apo drejtuesit e Partisë Demokratike Lokale, të përballemi në gjykatë. Do përballemi në gjykatë ku ato të përgjigjen për sulme e pa baza, pa fakte dhe për dëmtim imazhi. Atje do të jetë gjykata që të marrë vendim. Ju keni qenë i pranishëm në terren dhe keni parë nga afër edhe fushatën besoj të opozitës. Si e shikoni këtë, si do ta vlerësoni edhe rrugtimin e opozitës deri në këtë zgjedhje, duke pasur parasysh që vitet më parë ju keni qenë më pranë saj? Jo, unë nuk kam qenë asnjëherë pranë opozitës e para punës, asnjëherë. Unë nuk kam qenë asnjëherë organizuar. Jo, nuk po flasim për organizim. S'kam qenë, nuk kam qenë. Unë kam, shikoj, unë kam 14 vite që jam i angazhuar që në 2007 në Partinë Socialiste. Në pozicione drejtuese, kështu që në çfarë flasim para 20 vitesh, okay, njeriu ndryshon, evoluon. Për sa i përket fushatës së Partisë Demokratike, unë nuk e kam ndjekur fushatën e Partisë Demokratike dhe kam nëpërmjet zyrës time të medias më kanë ardhur informacione për akuzat shajë e Partisë Demokratike dhe ajo më ka kujtuar jam djerë keq për nda vetë, sepse shoj që është edhe në pas 20-30 vitesh, fushata është për njëjtë me akuza, me sharje, dhe jo me programe dhe me vizione. Sepse unë mund të pa mirë kuptoj që në vitin 92-95 mund bësh një fushat e tjilë, por sot në pas 30 vitesh tjetë qytetarët Durrësit, Shqiapit, Kavajzit, dhe anë përgjigjen e merituar një fushatë e tjilë. Unë kam parë pamje feste në për qytetin e Durrësit, Shqiapit, Kruajt, që nuk e imaginoja se do ishin të tilla, gjatë ditës të djeshme dhe pardjeshme. Qytetarët në rrugë më takojnë, më përqafojnë, nuk i njohë, seriozisht nuk i njohë, dhe më përqafojnë dhe më falenderojnë. Fitore thash nuk është vetëm, është një gjithë ekip, është kryeministri Edi Rama, është Partia Socialiste, është gjithë struktura dhe antarësia e Partisë Socialiste që kanë punuar prej muajsh e muajsh e muajsh, sepse do të themi qartë një gjë, fushata nuk fillon ditën që shpallet ligji hyn fuqi, dita e fuqimit fushatë. Fushata fillon ditën që ke mbaruar numërimin. Ne, që nga java tjetër, fillojmë nga puna, analiza e rezultateve dhe fushatën për vitin 2025. Për të realizuar atë që kemi objektiv ne, Partia Socialiste dhe Kryeministri Edi Rama,
të realizojmë Durrësin e vitit 2030, të realizojmë Shqipërinë e vitit 2030. Që ose ato mendojnë që me një muaj me shaje, me akuza, pa fakte, do arrin, do bajnë gjithmonë të njëjtin shpërblim nga qytetarët. Unë do t'ju lutesha të ulin të shikoni rezultatin e zgjedhjeve. Ku realisht janë qendrat që ka fituar opozita? Ku janë qendrat që ka fituar Partia Socialiste? Që ose ato bas fshihen si struci, fusin kokën në rrë me akuza, blerë, blerë, kriminerë, kriminerë, atëra kanë fyrë gjithë banorët të qarkut duhës, po kanë fyrë dhe mbështetësit e vetë. Kanë fyrë dhe mbështetësit e vetë. Sepse në qosën qytetit, në bashkinë e Durrësit, kanë votuar 52.000 partinë socialiste. Shikoni sa qendra janë fituar në qytetin e Durrësit nga Partia Demokratike. Sa qendra janë fituar. Sepse nuk ka fyrje më të madhe për gjithë qytetarët dursak që t'i fyren që e kanë shikur votën. Është fyrje të mendoshën këtë tillë, jo më ta thuash. Pra ato nuk kanë respekt pra dhe qytetarën për cilët hiqen si kur i përkupon. Ta gjenë të këtë vetja, si që ne dhe nëzirën këtë vetja, problematika, do bëjmë analizën dhe do shohim ku duhet kemi vënd për përmisuar dhe ta lexojmë votën si duhet t'ja shpërblejmë qytetarët t'ja kthejmë, me çfarë duhet t'ja kthejmë qytetarët. Kemi bërë analiza çdo dy javë që nga tetori deri ditën e njëra para zgjedhjeve. Sondazhe me focus grupe ku ne shikonim ku ishin problematikat, ku ne duhet përmirësoheshim. Dhe do të vazhdojmë të bëjmë që nga tjetër ku ne duhet përmirësohemi realisht. Qofse nuk duam ta kuptojmë, nuk duam të kenë sy, dhe mos të kenë. Po të lejnë Partinë Socialiste dhe qytetarët të ecin drejt dhe ne do vazhdojmë të ecim drejt. Në këtë analizë ka pasur socialistë pa kënaqur? Po sigurisht që ka. Sigurisht ka socialistë që janë pa kënaqur. Unë po jam nga më ndryshëm, mund të kenë edhe për probleme personale, mund të kenë. Dhe një nga cilët e mia që i kam bërë në çdo takim elektorat, ka qenë që ne mund të kemi që të mbetëm një tjetër, mund të kemi bërë dhe gjëra gabim, mund të kemi bërë dhe gjë që në një momentin apo në çastin e dur apo si duhet. Por ajo që ne duhet vlerësonin para të gjithë tyre ishte data 25 prill, sepse data 25 prill na jep mundësinë që ne në 4 vitet e ardhshëm të përmirësohemi, të ndriçemi, të rregullohemi etj. Etj. Tjetër që ka, sepse ne një familje ka momente që jemi të paknaqur me njëri tjetër, me fëmijët tanë, me prindrit tanë, apo me bashkëshortën, me bashkëshortën. Pra, për fakti që Partia Socialiste psoi një rritje nga më pak se 73.000 vota që kishte në vitin 2017, e mbyllën me 77.000 gati vota të vlefshme, pa e që këtu që në 7.000 vota të pavlefshme janë rreth 80%, dhe kjo është pa diskutush, mund të verifikoni, janë votat Partisë Socialiste, ne jemi brënda objektivit që këshim caktuar dhe 80.000 vota, sepse ne përshikoni, kemi sonduar teren në mënyrë çdo dy javore. Dhe kjo nga ka krijuar dhe mundësin që ne të përmisojmi, të alinëzëm drejt problematikat e komunitetit, të përgjigjemi, ashtu si që ato kanë, si që kemi detyrim dhe si që është në të mirë në komunitetit dhe popullit. A keni një koment për rezultatin e njësis në qarkun Durrës? Unë do t'jam vetëm një shifër. Ledzojnë rezultatin që në përqëndër. Ledzojnë rezultatin, sepse është një parti që rritë zërinë për blerë votash, blerë votash. Ledzojnë rezultatin që në dhe shkomi ku kanë marë votën. Ku ti kanë më shumë vota për lësi, në qytet apo në zonat e varfër. Konkluzionin zirën i vetë. Nëse të ndalim ato mendimet personale, sigurisht në pozicionin që jeni, a jeni dhe akor që humë si duhet jam të rriqen? Detyra ime është me struktura dhe Partisë Socialiste dhe me qytetarët. Kundështarit është në drejtë në vetë bëjë që të shka përse i përket paqës vetë, por në momentin që të sonat në akuzon pa fakte, mbaroj fushatën, ne të ikonë vërës. Por së taj, ja për ndorheqen si apën, është problemi tyre, por ka i gjë sa ko do jenë, po të njëtë personaje për 30 vjetësh, të njëtën për gjithë do marrë nga qytetë vërës. Personaje që kanë dështuar në 2007, kanë dështuar në 2011, edhe ku kanë qenë fëqi, pretendojnë, që kanë qenë pushtet, pretendojnë, ajo është problemi tyre, nuk është. Dhe së fundi, mesazhi juaj për bashkë qytetarët, pas fitore. Ne do mbarojmë sot, shpresoj në të fundit të natës dhe ose në ditët e orë të parë të mëngjesit numërimin. Kemi kohë të bëjmë një festim për fundjavë, për të qliruar, për të shpëndur nga gjithë këto, por që nga javë tjetër pa diskutim ne vazhdojmë punën, sepse siç thotë slogani, s'ka kohë për të pushim.
dhe të jenë bindur që votën e qytetarëve do ta lexojmë dhe do t'ja shpërblejmë kuptimin ashtu siç ta kanë bënë me punë dhe me ato që ato kërkojnë ne. Dhe një thirrje tjetër është që ajo që do t'i bëj që për çdo rast që ato mund bëjnë re diçka që nuk shkon, duhet na e vënë në dukje. Duhet na e vënë në dukje sepse ne jemi këtu për të përmirësuar, për të dëgjuar zonën këtu dhe për të shërbyer. Dhe pa diskutim, unë besoj ato që kemi bërë këto 8 vjet janë shumë arritje, mëdha edhe shumë arritje për të lavdruar, po arritjet më të rëndësishme janë ato që do të vinë në 4 vjeçarin e ardhshëm. Faleminderit.